si jurist, një pyetje, çfarë ndodh nëse miratohet nga 10 ose 11? Prap quhet? Jo, dëgjoj. Do të thënë, e rëndësishme është miratohet përpara zgjedhjeve. E kuptoj, pra, okay, pra, data 9 le të themi është. Nuk është detyrimisht afati ligjor ai që përcakton. Pra nëse në zgjedhje shkojmë, edhe pa edhe miratohet në shkurt mars, prill, nuk ka problem. Në rëndësishme është të miratohet 6 muaj para datës zgjedhjeve, sepse duhen 6 muaj kohë që të hynë fuqi ndryshimet e kodit zgjedhor. Nëse nuk miratohet para këtij afati, je do jemi në kushtet kur me prioritet më të madh do të jemi në rastin e zgjedhjeve të pavlefshme. Propozimi që e Partia Demokratike për votën e diasporës. Ne kemi ndarë propozimin në tre pjesë. Para punës, do të thënë sepse çështja e votës diasporës edhe në kuadrin ligjor aktual ka nevojë për rregullim të detajuar. Që do të thotë, vota e diasporës dhe ne nuk e kemi konsideruar më votë të diasporës, e kemi konsideruar votë të personave me qëndrim jashtë Shqipërisë. Që do të thotë, nëse thimi nesër vendosë që në 6 muaj të arshëm të jetoj jashtë Shqipërisë, regjistrohet në listën e KQZ dhe thotë që unë nuk duhet votoj në Shqipëri, duhet votoj në Gjermani. Dhe nuk është më vetëm për personat me qëndrim të përheshëm, por është dhe personat me qëndrim të përkohshëm, sepse e drejta e votës rrjedh për çdo individ që është shtetas shqiptar. Këto kushte të gjithë shtetasit shqiptar që janë aktualisht regjistruar në regjistrin e zgjedhësve, regjistrin e gjendjes civile, nga i cili pastaj buron dhe lista e zgjedhësve, do t'i kërkojnë ose do të regjistrohen 6 muaj përpara në KQZ duke treguar vendin në cilin duan të votojnë. Po nuk është më çështje e drejtës votës, është çështje praktike. Rezarti regjistrohet në KQZ dhe thotë, unë dua që në datën 14 maj 2025, kur janë zgjedhjet parlamentare, të votoj në Itali. Në mënyra si të votohet, se kjo pasaj është, ju çfarë keni propozuar? Atëherë, që të kthehemi ke mënyra e votimit. Mënyra e votimit kërkon, dhe ligji kërkon, që parimet kushtetuese dhe drejtat e zgjedhjes të jenë të barabarta të njësojta kudo që janë, në pavarësisht vendit. Që do të thotë, ne kemi pasur një eksperiencë shumë të mirë në 30 e fundit në lidhje me identifikimin biometrik dhe votimin elektronik, dhe jemi të bindur që mënyra më e mirë, më efikase dhe financiarisht më pak e kushtueshme për të ardhmen është që dhe vota e diasporës të jetë votë elektronike. Dhe votë, kur themi votë elektronike, do të thotë jo votë informatike, do të thotë nga celulari voton. Jo online, po. Jo online. Është votë elektronike që do të thotë rezarti, shkon në qendrën e votimit që ndodhet, po të marrë rastin më të thjeshtë në Milano, nëse linë diplomatike të Republikës së Shqipërisë. Po aty ku nuk ka seli diplomatike? Aty ku nuk ka seli diplomatike, morëm shembujt të vendeve të sidomos Bullgarisë dhe Letonisë, cilat marrin ambiente me qira në shtetet përkatëse. Ato janë kosto pas, padyshim. Kosto janë, por ndërkohë është një kosto që ti e ke të detyrueshëm, sepse nëse një ti ke. Bëj dëshosh dhe pajisjet atje. Absolutisht. Po njësoj do ta bëje. Do të çosh pajisjet apo do të çosh plet votimi apo do të çosh kuti votimi. Do kjo çështje nuk ndryshon. Do votimi online është absolutisht tabu. Do të gjitha shtetet që e kanë pasur e kanë hequr sepse niveli i sigurisë që ofrohet është shumë i ulët. Dhe në këto kushte, duke qenë se ligji shqiptar kërkon që ti të votosh personalisht, dhe ti nuk ke garanci nëse ti voton me postë që është votë personale, nuk është votë, nuk janë shkruar atje principet e kodit, duhet që të shkohet dhe të votohet fizikisht në një makineri votimi. Është okay. Do të thënë në mënyrë shoqata, le të them, gjithmonë referohem diaspora për Shqipërinë e Lirë, shoqata e cila ka luftuar dhe ka betejë, thotë që vota me postë është më e mira. Pra okay, nuk janë besim plot tek vota përmes sistemit të mbyllur, jo online. Atëherë po ju marr vetëm rastin e Kosovës. Në Kosovë, në zgjedhjet e fundit parlamentare, votuan me votë me postë më shumë se 100.000 shtete. Në ndiku ke 104.000, po. Nëse shifra do është e saktë. Nga këto 104.000 vota, vetëm 57.000 vota ishin të vlefshëm. Sepse mënyra e votimit dhe postë është shumë e komplikuar dhe në terma praktik. Në ti duhet të kesh tre zarfa, duhet të kesh dy fletë votimi, sepse ti mund të prishet një fletë votimi, dhe ti si shtetas ke drejtë një fletë votimi plus. Kështu që do të thotë, fillon krijohen ca mekanizma që janë të vështira për të kontrolluar, dhe pastaj kthehemi ke ajo që për ne është pika më vulnerabël, që është administrata shtetërore ka provuar në të paktën në 40-të e fundit që është një administratë politizuar. Dhe do të kthehemi në pikën në cilën nuk do të kemi më nevojë për KQZ, por mjafton që zgjedhjet i bëjë posta shqiptare. Sepse jemi në pikën kur ke 1.4 milion, 1.5 milion votues potencialisht jashtë Shqipërisë dhe ty i bën që numërosi më i madh i votave në Shqipëri të jetë posta shqiptare.